Përshëndetje miq të emisionit ton. Sot do t'ju japim njohuri pse kockat tona bëhen poroze. Pra, kur harrim në osteopeni, në osteoporoz dhe si duhet veprojmë ne për të patur gjithmonë gjatë gjithë jetës sonë kocka të shëndetshme dhe kocka që nuk na thyhen në pleqëri. Nëse do të vëmë re tek struktura e ndërtimit të kockave, njëkohësisht edhe tek mënyra se si ajo forcohet gjatë viteve, ne jemi munduar që t'ju sqarojmë juve për mënyrën se si kocka është e ndërtuar, çfarë funksione ka dhe si duhet të ruajmë neve kocka të forta edhe pas moshës 55, 60, 65, por ndoshta edhe në moshat më të larta. Pse thyhen kockat? Nga dobësimi i kockave. Si të kujdesemi për një shëndet më të mirë të kockave? Duhet të dimë se kockat në trupin e njeriut zën afërsisht 14 deri në 15% të sasisë së përgjithshme të peshës totale të trupit. Tek meshkujt kjo sasi totale shkon 11 deri në 13 kg kocka, ndërsa tek femrat 9 deri në 11 kg. Pjesa e gjymtyrëve të poshtme peshon afërsisht sa 40%, shtylla kurrizore rreth 25%, duart 15% dhe kafka deri në 8 deri në 10% ose afërsisht 1 deri në 2 kg kocka peshë trupore. Po kush është funksionimi i kockave? 1. Funksion mbështetës, pra na mbajnë trupin në këmbë. Së dyti, funksion mbrojtës, mbrojnë organet tona të buta, sidomos trurin, mushkrin, palcën dhe organet gjenitale. Prodhojnë qeliza të kuqe të gjakut me anë të palcës së kuqe të kockave. Ruajnë rezervat, pra shërbejnë si bank për ruajtjen e mineraleve, si që është kalciumi, zingu, fosfori, magnezi e kështu me radhë. Mbështesin trupin ton që të bëjë lëvizjen e kontrolluar ditore dhe trigliceridet e depozituara në palcën e verdhë shërbejnë si një burim energjie për trupin ton. Po si janë të ndërtuara kockat? Kockat e njeriut janë struktura të indit lidhor, por të mineralizuara. Ato janë të ndërtuara ose përbëhen prej 4 lloje qelizash: osteoblastet, osteocitet, osteoklastet dhe qelizat anësore të kockave, ato që i japin asaj atë lëmushmërinë edhe fortësinë e saj. Osteoblastet përbëjnë afërsisht 5% të kockave dhe janë përgjegjëse për mineralizimin e kockave dhe rimodelimin e tyre të mëvonshëm. Mbajeni mend këtë fjali, që do të thotë, ne kemi mundësi që kockën me kalimin e viteve ta fortësojmë, ta bëjmë më të fortë. Osteocitet janë qeliza kockore me jetëgjatësinë më të gjatë 25 vjeçare. Pra, njeriu nga mosha e lindjes, se kockat formohen afërsisht që në javën e 8 të shtatzanisë dhe vazhdojmë edhe pas lindjes. Pra, osteocitet vazhdojnë aktivitetin e tyre për 25 vite në drejtim të fortësisë kockore. Mandej, dhe këto osteocitet që përbëjnë gati 95% të kockave, këto fillojnë të dobësohen. Pra, këtë fakt ne duhet ta kapim që osteocitet mbas moshës 25 vjeçare të dimë se si t'i ruajmë përafërsisht në nivele normale. Osteoklastet, që përbëjnë afërsisht 5% të qelizave, janë qeliza gjigande dhe lejojnë zhvillimin e kockave të reja dhe ruajnë fortësinë kockore. Kjo ka veti që nëse ne pësojmë ndonjë frakturë, kocka përsëri të lidhet, të rimodelohet dhe të forcohet. Skeleti i njeriut është afërsisht i përbërë nga 75% minerale dhe 25% ujë, ku uji i jep atë elasticitetin, butësinë dhe njëkohësisht këto minerale dhe uji na shërbejnë edhe si prodhues gjaku, pra edhe njëkohësisht si një bank, si një vend ku rezervohet kalciumi dhe fosfori shumë të dobishme për organizmin e njeriut. Përse duhet i dimë këto gjëra? Nëse ne kemi njohuri për ndërtimin e kockës, për strukturën e tyre dhe për vetinë që ka kocka e njeriut që të rimodelohet me kalimin e viteve, ne jemi në gjendje që
të kemi një pleqëri të sigurt dhe kocka që nuk thyhen. Pra, kockat fillojnë të formohen që në javën e 8 të fertilizimit dhe rimodelohen me 10% të sasisë së tyre çdo vit mbas moshës 25 vjeçare. Përmbajtja e mineraleve në kocka është kjo. Kalciumi total është 1 deri në 1,2 kg, ose afërsisht 2 deri në 2,5% e peshës trupore. Pra, ta mbajmë mend këtë fakt. Vazhdojmë më tutje, pra pas kalciumit shkojmë tek fosfori. Afërsisht, nëse kalciumi është 1 deri në 1,2 kg, fosfori shkon nga 500 deri në 700 gram. Raporti kalcium-fosfor është në raportin 2:1. Mandej shkojmë tek natriumi, i cili është afërsisht 90 deri në 100 gram. Natriumi dhe kalciumi japin edhe aty ngjyrën e bardhë të kockave, kaliumi rreth 30 gram, magnezi 20-25 gram dhe ka disa minerale gjurmë, siç janë për shembull zingu, bakri, hekuri, magnezi, flori e të tjera, që janë të pakta në përqindje, por janë thelbësore për forcën dhe mineralizimin e kockës. Atëhere, duke ditur që kocka deri në moshën 25 vjet ka vetin që të rrisi fortësinë e saj, dhe mbas moshës 25 deri në 35% mundet që themi kockat ruajnë atë paralelizmin në fortësinë e tyre, mandej tendenca e tyre është që të dobësohet. Të kemi, si thuash, një humbje të këtyre mikroelementeve që unë përmenda. Por, nëse ne tregojmë të kujdesshëm, edhe pas moshës 35 vjeçare, kockat tona fillojnë të rimodelohen. Pra, nëse ne tregojmë të pakujdesshëm, dobësohen, në të kundërt, atëhere osteocitet që jetojnë deri në 25 vjet, që fillojnë të ulen pak e nga pak me kalimin e viteve, po të jetë se neve konsistojmë që ta ruajmë këtë fortësi të kockave, të ruajmë vertebrat, të ruajmë këto gjymtyrët, ne e kemi këtë mundësi plotësisht që ta realizojmë. Që do të thotë, ne i ushqejmë kockat me minerale, të ruajmë gjithmonë ato fortësinë, jo vetëm të kockave, por edhe të tendinave, që janë si fibra të forta që lidhin këto kockat me njëra tjetrën, që lidhin muskulin me kockën, por edhe të ligamenteve që janë si fasheta që na lidhin kockat me njëra tjetrën dhe na ruajnë atë ekuilibrin kockor. Pra, po të dim neve që kockat tona kanë midis tyre në pikat e lidhjes atë lëngun kockor dhe të dim që ne duhet kemi këmbë të drejta, jo të lakuara, tendina dhe ligamente të forta, pra këto fashetat të forta, atëhere ne harrim që të ruajmë drejtimin e trupit ton në përkyqe dhe njëkohësisht shmangim, si thua, ndonjë marramendje dhe rënje në mënyrë të padashur për të psuar frakturat, sidomos në pleqëri.